O veni ma i gëzum në dy njerë. O, mirë mroma, mirë mroma, o, ma i e gëzum janë këtë dy njerë. O, zëtë nëse të mërës, këtë të mërë apedimit. A jeni të edit? Valo, a jemi të edit që të vetëla diçkan pas kanë rëshu. O, në, Kolla në e dhe të një bu një farë. A një mirë në e? Një farë dreshi. I ko sytë kë i ko kështë me moje. Sytë me deshtë me moje, mire kite. Shkashe. Unë e sytë me moje. Kjo dreshë po dreshi mirë. Me moje pozitive. Nuk i kam asë i farë sytë dreshit që... Po unë e thash dreshi mirë. Ha, a dreshi mirë? I mirë. A dreshi mirë? Po, mërë, a dreshi mirë. Shumë mirë që dhe një dreqi, a dhe në prej mirët. Një unë i vërtet kësh lujtë, që shtu edhe ma zi se dreqi e merë një... E merë një vejë, me pjek venë, ja kësh vezë shkrepsen për funi, thëke që shtu e pjeku venë. Edhe aty që lënë njëri me, që më tha, Allah, Allah, më zvetë që e ka gjithë këtë njëri, tha, po kështu, që shtu veç dreqi me nënë. Tha, vështë kur ka këtë sy dreqi, tha, vallohë, që shtu asë në zdi. Ti ve mire kia për vetla, ku kuqa kena bo, te kom thirë mikin, thashe i mik, thashe në përdu mu bo ma e jeshme, kër kjo tha dada hyrë, tha patë shumë një ven, me të bot jeshme, se lëkur, hypëm kirit, e hëpën suharik, në sëdjen Flora. Flora Bosha. Te Flora Bosha. Po? Do me thonë, ja keni njësë të Flora Bosha pe i vetlave. Pe i vetlave, kena halona puna të. Ma, mermenja, unë e thashë, ma mje që ja keni njësë të i poshtis. Te Flora Bosha me duart e arta. Po, ka bo piktur në ftyr të të utës. Qire, qire. A feshe. Ka dhe një barcu përshkon gata e me të kalzu, kur i kum qune vetlat një herë s'ku mujt. E me nësha të të mujt. E me nësha të të mujt. Edhe shkova i thash, miris po më dhe më koka, tha, nuk e di që ka kam, tha, jo, tha, doktora Groni ka dosht me ti hjek rrudhat, që të është problemi? O, shqyro, zërë, kam ka gjithë një facialisa, nej, mirë. Se ki njofti Flora, se Flora për ti hjek e rrudhat, me le munë shkëshu me bosa dush. A po, a? Natural për hjek e aja. Qire, pa hajgare që tash, pa pa. Seriozisht, te Flora Bosha, me duart e arta, tretmane, fantastike, krejt naturale, jo me... Jo operacione, jo skolpa, jo lasera, jo kurgjo. Krejt i kish natural, krejt fenomenal. E vëlla, se s'ko operacione, s'ko operacione, s'ko kurgjo, jo, veç në ko përkome me cila vriu, vriu, vriu. Ja, po, vëqë, a te marim na imi një dhe të qojnë, dhe të shkenë dush, edhe na imi një ka vërë një ka për bajke. A tërë të edhe ki me kjesë edhe ki mi abu kështë vetë, lave sa të munësh, edhe asë një rrugë. Mirë, mirë, ani, mirë, s'ka problem. Dhe shë haroj më mpytë edhe mu që kam ka bo Flora, po i kanë zëjti shpia. Qëka të ka bo më i një një, në i shodha në i sen. Ja, a peshe që u bo edhe halon, ma e hirë. E, mirë shumë. Unë i kom li rruzat e kaltër, ta që atje i kom lon, që mi a qitë se... E se mësyshin. Ja, pa tupna. Mirë. Ta shë s'kom qa boj. Ta shë s'kom qa boj, da da hyrë, mosër, bëm e zgote këtë hymjen. O, na e mu. Shkova. Ku shkove, gjithë po shkove dikun. Ja, vendosa... A unë e gramosi marun të nejt, së përshkojmë kërkun? Po edhe juve po du mjo thirën e qata. A psa, kajt përshkojshin, a? Kajt, kajt. E, pa dhe kajt përshkojnë, pron. Ja, vendosa... Mirë mroma, mirë mroma, o veni ma i gëzumë në dy njerë. O, mirë mroma, mirë mroma, o ma i e gëzumë janë këtë njerë. A jeni të edit? Valo, a jemi të edit që të vetla diçkan pas kanë rëshu. Kolla në e dhe të një bu një farë. A jemi mirë në e? Një farë dreshi. I ko sytë kë i ko kështë me moje. Sytë me deshtë me moje, mire kite. Shkashe. Unë e sytë me moje. Kjo dreshë po dreshi mirë. Me moje pozitive. Nuk i kam asë i farë sytë dreshit që... Po unë e thash dreshi mirë. Ha, a dreshi mirë? I mirë. A dreshi mirë? Po, mërë, a dreshi mirë. Shumë mirë që dhe një dreqi, a dhe në prej mirët. Një unë i vërtet kësh lujtë, që shtu edhe ma zi se dreqi e merë një... E merë një vejë, me pjek venë, ja kësh vezë shkrepsen për funi, thëke që shtu e pjeku venë. Edhe aty që lënë njëri me, që më tha, Allah, Allah, më zvetë që e ka gjithë këtë njëri, tha, po kështu...
Qështu veç dreqi me nën. Tha vesh kur ka kësy dreqi, tha vallohi qështu asu në zdi. Asu? Ti dhe mire kia për 10 lak. Kuku qa kena bo. Ha? Te kom thirë mikin. Ha? Tha shë i mik, tha shë në podu mu bo ma e jeshme. Kër kjo tha dada hyrë, tha patë shumë një ven, me të bot jeshme, se lëkur. Hypëm kirit, e hëpën suharik, në sëdjen Flora. Flora Bosha. Te Flora Bosha. Po? Do me thonë, ja keni njësë te Flora Bosha pe i vetlave. Pe i vetlave, kena halona puna të. Ma, mermenja, unë e thashë, ma mjeci, ja keni njësë te i poshtis. Me duart e arta. Po. Ka bo piktur në ftyrë të të utës. Qere, qere. A përshë? Ka dhe një barcu po shkon gata e me të kalzu, kur i kum qune vetlat një herë s'ku mujt. E me nëjë shakion të mujt. E me nëjë shakion të mujt. Edhe shkova i thash, miris po më dhe më kuko, ka tha, nuk e di që ka kam, tha. Jo, tha, doktora Groni ka dosht me ti hjek rrudhat, që të është problemi? O, shqyro, zërë, dhomen, kam ka gjithë një facialisa ne. Jasë, se ki njofti Flora, se Flora për ti hjek e rrudhat, me le munë shkësho me bosa dush. A po, a? Natural për hjek e aja. Qire, pa hajgare që tash? Pa, pa. Seriozisht, te Flora Bosha, me duart e arta, tretmane, fantastike, krejt natyrale. Jo me... Jo operacione, jo skolpa, jo lasera, jo kurgjo. Krejt i kish natural, krejt fenomenal. E vëlla, më se s'ka operacione, s'ka operacione, s'ka kurgjo, jo, vesh në ka përkome me cila, vri, vri, vri. Jo, vici, a pe marim na imi një dhe të qojnë, dhe të shtenë qërë, edhe na imi një kalëzën që ka për bajke. A tërë të edhe ki me kish edhe ki mi abu kështë vetë, lave sa të munësh, edhe asë një rrugë. Mirë, mirë, ani, mirë, s'ka problem. Dhe që haroj më mpyt edhe mu që kam ka bo Flora, po i kanë zëjtë shpia. Që ka të ka bo më i një një, në i shodha në i sen. Ja, a peshe që u bo edhe halon, ma e hjeshtë. E, mirë shumë. Unë i kom li rruzat e kaltër, ta që atje i kom lonë, që mi aqit se... E se mësyshin. Ja, pa tuk, mirë. Ta është s'kom qa bëj. Ta është s'kom qa bëj, da da hyrë, mos e bëm, e zgote këtë hymjen. O, na e mu. Shkova. Ku shkove, gjithë po shkove dikun. Ja, vendosa... A unë e gramosi marë unë të nejtë, për shkojmë kërkun? Po edhe juve po du mjë thirën e qata. Mirë mëroma, o veni ma i gëzumë në dy njerë. O, mirë mëroma, mirë mëroma, o ma i e gëzumë janë këtë dy njerë. O, vëtë nëse të mëre shpirtin mëre apedimit. A jeni të edit? Valdo, a jemi të edit? Që të vetëla diçkan pas ka ndryshu. Kolla na e nga dhe të një bu një farë, a një mirë na e? Një farë dreqi. I ka sytë kë i ka kështë me moje. Sytë me deshtë me moje, mire kite. Shkashe. Unë e sytë me moje... Këtë dreqë po dreqi mirë. Me moje pozitive, nuk i ka ma si farë sytë dreqit që... Po unë e thash dreqi mirë. Ha, a dreqi mirë? Ha, a dreqi mirë? Po, mërë, a dreqi mirë? Shumë mirë që dhe një dreqi, a dhe në prej mirët. Një unë i vërtet kësh lujtë, që shtu edhe ma zi se dreqi e merë një... E merë një vejë, me pjek venë, ja kësh vezë shkrepë se në përfunit dhe kështu edhe pjeku venë. Edhe aty që lënë njëri me që më tha, Allah, Allah, mëz vetë që a ka gjithë këtë njëri, tha, po kështu... Qështu veç dreqi me nënë. Tha, vesh kur ka kësy dreqi, tha, vallohë, qështu asu në zdi. Ti dhe mire kia për 10 lak. Kuku qa kena bo. Ha? Te kom thirë mikin. Ha? Tha shë i mik, tha shë në podu mu bo ma e jeshme. Kër kjo tha dada hyrë, tha patë shumë një ven, me të bot jeshme, se lëkur. Hypëm kirit, e hëpën suharik, në sëdjen Flora. Flora Bosha. Te Flora Bosha. Po? Do me thonë, ja keni njësë te Flora Bosha pe i vetlave. Pe i vetlave, kena halona puna të. Ma, mermenja, unë e thashë, ma mjecis, ja keni njësë te i poshtis. Me duart e arta. Po. Ka bo piktur në ftyrë të të utës. Qire, qire. A përshë? Ka dhe një barcu po shkon gata e me të kalzu, kur i kum qune vetlat një herë s'ku mujt. E me nëjë shakion të mujt. E me nëjë shakion të mujt. Edhe shkova i thash, miris po më dhe më kuko, ka tha, nuk e di që ka kam, tha, jo, tha, doktora Groni ka dosht me ti hjek rrudhat, që të është problemi? O, shqyro, zërë.